para shkollore, ajo shkollore dhe e rritur. Dhe ju vedeni në vendet të ndryshme në botë, pra si një Amerikë, si një Gjermani e tjera, bëhet vaksinimi edhe të moshat plus 12 plus vjeqare. Kurse moshat deri në 12 vjeq kanë mundësi të paraqitjes infeksionit, por smundja, për fat të mirë, pandemia COVID-19 në ato mosha është relativisht e lehtë, smundja kalon më lehtë, ndërlikimet janë shumë të vogla dhe pasojat në kuptimin edhe të ecuris, jo të pavarësh me ndoj të vogla. Por ndryshe, edhe fëmijët nuk janë të mbrojtur nga virusi COVID-19, as nga varianta me ndoj delta, as nga variantat e tjera, por numri i të infektuarve, ose të smurve, ose të prekurve me virusin COVID-19, të kjo mosh ka qenë me vogël, për arsye se në një farë forme, mendoj qytetarët, ose ta qenë prindet, ose familjarët, kanë pas një kujdesje ma të madhe, ma të shtuar, që mos të jenë shumë afër fëmijëve, të mos përqafojnë shumë fëmijën, që në shumicën e rasteve të përdoret maska, që është shumë e rëndësishme, dhe kjo e ka bërë që mendoj nuk do ta kemi numrin kash, mendoj edhe të prekurve. Ndryshe pandemia COVID-19, edhe varianta delta, edhe format e tjera, mendoj të mëparshme natyrale, të COVID-19-it, edhe moshën ta qujmë pediatrike, edhe moshën adulte, por edhe moshat e rritura i prek që të gjitha, kurse mas se shumëti transmituës të formës delta, janë pikrisht në gjeneratat ose moshat nga 20, 30 dhe në 40 vjeç, për shkak se juve dine ata levizin shumë, bojnë e curi nga një vend në një tjetër, kalojnë në ahengje, kalojnë në komunikime, bojnë loj punës të ndryshme, dhe mendojnë janë shumë levizës, dhe janë shumë aktiv në përdiqmerin e punëve të tyre, dhe në këtë njërë ata dhe shumë malet e bardin, ndryshen nga fëmijët e cilë nuk e bojnë këtë levizje. Me qësë është konstatu se smundja kryesisht ose masë shumëti bartet të fmit nga moshat e rritura, shumë ma rallë ndodhe kunder të që nga fmit të bartet ose të transmitohet ma mirë për qytetarit, për mendoj emisionit uj, të moshat e rritura. Zakonisht kjo ndodhe ma rallë, shumë ma shpesh ndodhe pra që nga i rrituri, nga pra familjarët, nga prindret, nga ta që imësusit, nga bartet, mendoj infekcioni COVID-19 tek moshat fëminore, pediatrike, qoftë edhe parashkollore, por edhe ato si do.